babi, por babi nuk hesht 50 vjet. Do më thonë, babi në kohën e komunizmit, ashtu po përdor një shprehje të Ismailit që thotë vdekë rronte. Dhe poeti, kjo është një mëkat i madh që i bëhet poetit, sepse ai ka qejft ta dëgjoj emrin e tij, ka qejft ta dëgjoj veprën e tij. Dhe më duket si mirë të folurën time, më duket sikur plotsoj të gjitha të boshllëk që është lënë për babin në 50 vjetët që kaluan dhe që jetoi ai, sa ai jetoi shumë gjatë. U vërtetuan shumë gjëra të karakterit të tij në gjatësinë e jetës së tij.